Do të që tishtë një grua që ka angazhimet e veta, që vjen, rotullon në kokë, plane, do bëj këtë, do bëj atë, kjo do më përqente shumë si detaj. Por historia, që me fillimin e njerëzimit, ta lidh shumë shkurt vetëm këtë, kur u ndan detyrat kështu u ndan që gratë do kujdeseshin për fëmijët, për shtëpinë, po. Dhe meshkujt do të bënin këtë tentativën. Dhe mendoj që këtu fillon jeta është për guximtarët, jo se nuk ka gratë të guximshme, sepse sot bota, unë referova pak para se të vija ChatGPT-s në terma global. Janë disa fusha ku gratë po bëjnë sukses të jashtëzakonshëm. Sidomos vitet e fundit, pra, nëse grafi peshorja ka qenë burrat shumë lart edhe gratë këtu, tani po shkon në nivele që niveli grave si përmarrjes dhe përfitimet po shkon në stade superiore. Që këtu mendoj që është diskriminues, se fakti që po e diskutojmë që wow, po çuditemi gratë kanë arritur në këto terma. Po gratë, jo se po çuditë. Duhet të kishin arritur këto terma shumë kohë përpara, po ka qenë burrat ata që nuk i kanë lejuar, i kanë thënë, dgjoj, puna jote është mbash fëmijë të rish në shtëpi ande tetë dhe gratë janë ushtruar, kanë dhuruar dhe kanë thënë, po, miku do të më kujdes më shumë për shtëpi. Dhe duhet të, domethënë, lloj-lloj, nuk e di, as drejnin duhet të ka thënë që pika që subiese nga gratë etj. Ai nuk diskutohet që është një fuqi e jashtëzakonshme, po historia tregon që edhe në Shqipëri për shembull, ka shumë gra sipërmarrëse, ishte një listë me 40 gra të nderuara në biznes në sipërmarrje që kalonin vlera 12.6 miliard euro në vit. Xhiro. Po kjo ishte një shifër, realisht për të ndjerë, si më thon, krenar me arritjet e grave sipërmarrëse në Shqipëri për këtë vit që tani na